Okay. E nderuara Presidente e Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj, zonja Vjosa Osmani. Shef i misionit e Uleksit në Kosovë, zotri Lars Gunnar Vigemark. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotri, e nderuar ambasadore e Kroacisë, po ashtu edhe Slovenisë, për pjesëmarrjen e juaj, por edhe për mbështetjen e juaj që nga fillimi në aktivitetet e forumit për leadership dhe diplomaci. Faleminderit nga zemra. E nderuara Presidente zonja Vjosa Osmani Sadriu, faleminderit shumë që gjetët kohë për qenë me ne në këtë konferencë, ku është shembull tjetër i përkushtimit tuaj të madh për të drejtat e grave në vendin tonë. Jemi vërtet të nderuar që ju kemi sot këtu si folëse kryesore, jo vetëm si presidente që është model për shumë gra dhe vajza, por edhe si kampione e vërtet e barazisë gjinore. Si juriste, ju e kuptoni rëndësinë e mbrojtjes së të drejtave themelore për gratë, duke përfshirë të drejtën e pronësisë mbi pronën dhe nevojën për ta respektuar gjithmonë sundimin e ligjit. Në udhëheqjen tuaj, Kosova e nënshkroi Konventën e Stambollit. Dhe kushtetuta jonë u ndryshua për këtë qëllim me mbështetjen e 2 të tretave të shumicës së nevojshme parlamentare gjatë kohës sa ju ishit kryetare e Kuvendit të Kosovës. Kemi punuar së bashku shumë krenare dhe mirënjohëse që kam shërbyer së bashku me ju. Projekte dhe fushata publike lansojnë sot. Po ashtu i nderuari shef i misionit, zoti Lars Gunnar Vigemark, faleminderit shumë nga zemra për mbështetjen e juaj dhe për modelin se si të mbështesin gratë dhe vajzat në Kosovë dhe jo vetëm, por edhe për shumë aktivitetet të cilat si mision së bashku me ekipin e juaj i keni zhvilluar gjatë vitit. Pa humbur kohë, dua para se të ftoj presidentën shkëlqësin Vjosa Osmani, dua të falenderoj vajzat dhe gratë nga të gjitha komunitetet në Kosovë, mediat, faleminderit media që jeni prezent gjithmonë në aktivitetet e forumit dhe është shembulli më i mirë në promovimin e vajzave dhe grave për të drejtën e tyre në pronë. Zonja Vjosa Osmani, fjala për ju lutem. Faleminderit. Faleminderit Njomza, i nderuar zoti Vigemark, të nderuara ambasadore, shumë të nderuar pjesëmarrës nga institucionet vendore. Në kuadër të 16 i një mesazhi të qartë se fuqizimi ekonomik dhe barazia gjinore janë parakushtet themelore për krijimin e një shoqërie ku vajzat dhe gratë ndihen edhe të sigurta, por edhe të fuqizuara. Diskutimet të tilla i shërbejnë qëllimit tonë të përbashkët final. Respektivisht, këto diskutime fuqizojnë tutje përpjekjet tona për luftim të dhunës ndaj vajzave dhe grave, duke sqaruar një herë përgjithmonë se nuk mund të tolerohet tutje që drejta për trashëgimi dhe të drejtat pronësore të jenë pre e diskriminimit gjinor. Dhe se çështja e trashëgimisë nuk është vetëm një çështje e izoluar, por prona realisht përbën një instrument të fuqizimit dhe stabilitetit ekonomik mbi të gjitha. Gratë dhe vajzat, siç kemi dëgjuar shumë herë, padyshim janë shtyllë e fuqishme e shoqërisë sonë. Pjesëmarrja e barabartë e tyre në çdo proces krahas burrave kontribuan jo vetëm në të mirën e familjes, por edhe të gjithë shoqërisë dhe ekonomisë sonë në përgjithësi. Ky kontribut ngërthen në vete edhe trashëgimin, edhe të drejtën pronësore, e cila padyshim është mbrojtje dhe garanci për mirëqenie, për pavarësi dhe integritet e dinjitet. Kësaj, prona krijon mundësi për pavarësi ekonomike dhe fuqizim të zërit të grave dhe vajzave, kundruall padrejtësive dhe pabarazive. Si rezultati i prezencës së mëtejme të qasjes patriarkale, diskriminuese
Në raport me të drejtën pronësore, gjendja aktuale për sa i përket trashëgimisë pronësore vazhdon të mos jetë e kënaqshme. Një përqindje shumë e vogël e pasurisë nga prindërit trashëgohet nga vajzat, ndërkaq një përqindje po ashtu shumë e vogël është sa i përket grave që janë pronare të pronave. E një situatë e tillë fatkeqësisht nuk dallon shumë nga mendësia që dominonte kur ligjin e bënte kanuni, dhe kur e drejta e pronësisë varej nga gjinia, nga mosha dhe gjendja shëndetësore, teksa përparësia atëherë i jepej gjinisë mashkullore. Kësaj, pronat e pasurisë, si dhe siç quhej sundimi i shtëpisë së vet, mund t'i jepej në zotrim një 15 vjeçari, një djali pra, por jo një vajze apo gruaje. Përkundër ligjeve tona të avancuara, pasojat e një përkufizimi të tillë zakonor manifestohen dhe janë prezente edhe sot e kësaj dite në praktik, duke anashkaluar mundësinë e ofruar në bazë të kornizës ligjore. Andaj të dhënat për zotrimin e pronës nga vajzat dhe gratë në vendin tonë janë në nivel tejet të ullët, që është po ashtu nivel shqetësues. Kjo pra pavarësisht bazës ligjore. Pavarësisht se Kushtetuta e Kosovës ndalon në mënyrë të qartë diskriminimin, është shumë relevant në shumë pjesë të shoqërisë. Por nuk mund të mohojmë edhe progresin e ngadalt, por gjithsesi prezent. Të dhënat flasin për rritje të numrit të grave që kanë iniciuar kërkesa për trashëgimi. Në të njëjtën kohë është dyfishuar numri grave që kanë raportuar se kanë trashëguar pasuri. Janë pikërisht këto zhvillime pozitive që duhet të evidentohen, të duartrokiten, por mbi të gjitha duhet të shumëfishohen. Gratë dhe vajzat duhet të jenë të vendosura në shfrytëzimin e të drejtës së tyre për pronë, sepse prona nuk duhet të shihet si dhuratë. Ajo është një e drejtë e fituar. Duhet të jetë e qartë se prona është një mundësi për të manifestuar integritet në përballje me elementet e patriarkalizmit. E përderisa shoqëria gradualisht e internalizon rëndësinë e kësaj që po e diskutojmë ne sot, jemi ne institucionet që duhet të jemi shumë më të vendosur, që të zbatohet legjislacioni, të ndryshohet e të përparohet aty ku është nevoja, të monitorohet pajtueshmëria, sikurse edhe sigurimi i ndarjes së drejtë dhe jo diskriminuese të trashëgimisë. Përfundimisht, sistemi gjyqësor duhet t'i trajtojë kërkesat për të drejtat pronësore të grave në mënyrë të drejtë, efikase dhe pavonesë. E ky angazhim duhet të tejkalojë çdo ndasi shoqërore, duke u siguruar që drejtat pronësore të sigurohen dhe garantohen edhe për komunitetet jo shumicë. Të nderuar pjesëmarrës, mungesa e një sistemi efektiv të drejtave pronësore dhe mungesa e koordinimit sistematik në luftimin e dhunës në familje dobëson sundimin e ligjit, ndikon negativisht në respektimin e të drejtave të njerëzit, dobëson pozitën e grave, rrjedhimisht barazinë gjinore në shoqëri, si dhe pengon rritjen e qëndrueshme ekonomike e mirëqenien kolektive, sepse të gjitha këto janë të ndërlidhura me njëra tjetrën e të gjitha e kanë piknisjen tek barazia, ndërkaq barazia është e pamundur pa fuqizimin ekonomik e pa respektim të drejtave pronësore. Kosova tashmë e ka një pako ligjesh të cilat rregullojnë këtë sferë, por kjo duhet të përcillet edhe me ngritje të vetdijes në shoqërinë tonë. Prosperiteti ekonomik i vendit tonë ndërtohet mbi bazën e mundësive dhe shanseve të barabarta, ndërsa e drejta e barabartë në pronë përbën shtyllë të rëndësishme për garantimin e suksesit përpjekjeve tona në këtë drejtim. Pronësia është shumë më shumë se sa posedim i një letre poseduese. Prona është garanci ekonomike, është kolateral që lehtëson qasjen e instrumente financiare, është konfirmim i një statusi të fuqizuar në shoqëri. E me raste, është pikërisht ajo çka mund të bëjë ndarjen në mes të jetës dhe vdekjes, duke ofruar streh për një vajzë apo grua e cila është viktimë e dhunës, si dhe mundësi për të larguar nga dhuna. Numri i grave që raportojnë raste të dhunës në familje është rritur në krahasim me vitet e mëparshme. Izolimi përgjatë pandemisë është parë si një prej kontribuesve kryesor në këtë drejtim. E shpeshherë pamundësia për të pasur strehën tënde si grua e përkeqëson situatën shumë më shumë. Andaj nuk kemi të bëjmë vetëm me të drejtën në pronë, por mbi të gjitha me një mundësi për t'i thënë stop dhunës
por asgjë nuk fillon dhe as nuk përfundon me pronën. Sot më shumë se kur ne kemi nevojë për mobilizim të gjithëmbarshëm të shoqërisë sonë e të institucioneve të Republikës së Kosovës ndaj luftimit të dhunës mbi baza gjinore. Këto 16 ditë me aktivizëm, por në fakt 365 ditë të vitit, duhet vepruar në mënyrë që të inkurajojmë gratë dhe vajzat të raportojnë rastet e abuzimit, të nxisim besimin e tyre në institucionet që merren me to. Për këtë shkak nevojitet sigurim i mekanizmave gjithëpërfshirës e mbi të gjitha efikas, për reagim të shpejt ndaj rasteve të dhunës në familje, sikurse edhe ndërgjegjësim i shoqërisë për mos pranim e mos tolerim të dhunës në familje, çfarë do qoftë ajo. Përfundimisht, derisa punojmë në këtë drejtim, është koha e fundit ta luftojmë mendsinë e ashtu quajtur të turpit dhe të nderit, ndërkaq të përqafojmë vlerën e jetës dhe të mbrojmë jetën mbi të gjitha. Turp është dhuna, përveç se vepër penale. Turp është mungesa e rritjes së numrave të vajzave dhe grave që janë trashëgimtare e që posedojnë pronë. Ndërkaq nderin le ta shohim në prizmin e nderit që secili prej nesh do t'i bëjmë shoqërisë sonë duke i fuqizuar vajzat dhe gratë përmes garantimit të së drejtës në pronë dhe duke eliminuar dhunën ndaj tyre. Sot, nga kjo foltore, ju konfirmoj se si presidente e vendit, së bashku me institucionet e tjera, të të angazhohem në secilën ditë të punës time që gratë të mbrohen nga dhuna, kjo dhunë të eliminohet ndërkaq të drejtat e tyre të respektohen. U bëj po ashtu thirrje institucioneve të drejtësisë, që rastet e dhunës ndaj grave të trajtohen me prioritet dhe dhunuesit të marrin dënimet e merituara. Sepse shumë raste të dhunës ndaj grave, e fatkeqësisht edhe vrasje, do të mund të parandaloheshin, sikurse institucionet relevante do të kishin kryer punën ashtu siç duhej e atëherë kur duhej. Heshtja ndaj padrejtësive e pabarazisë kur nuk duhet të jetë alternativë, sepse heshtja dhe mosndëshkueshmëria janë njëkohësisht nxitje për kryesit e veprave të dhunës, e kështu ata tolerohen që të vazhdojnë tutje e shpeshherë edhe të përfundojnë me vrasje ndaj grave. Andaj edhe njëherë, këto 16 ditë me aktivizëm e 365 ditë të secilit vit me vepra konkrete, të bashkohemi kundër dhunës me baza gjinore dhe padrejtësive, të mobilizohemi që gratë dhe vajzat të ndjehen të sigurta në shtëpitë e tyre, në punën e tyre dhe kudo tjetër. Ju faleminderit. Faleminderit zonja presidente për fjalimin e juaj dhe angazhimin e juaj të vazhdueshëm. Si forum për leadership dhe diplomaci me mbështetjen e misionit të Oleksit dhe në bashkëpunim, kemi kënaqësinë dhe nderin që kemi edhe panelistët dhe musafirët tanë, të cilët mbas fjalës dhe fjalës së shefit të misionit të Oleksit, zotëri Lars Gunnar Vigemar, do të prezentohen me informata ku do të vazhdojnë edhe me pyetje nga vajzat dhe gratë dhe po ashtu më lejoni që t'ju falenderoj sepse sot është dita juaj. Vajzat dhe gra, kolege të dashura nga të gjitha komunitetet. Ju ftoj që mbas fjalimit dhe kur fillojmë në panel me musafirët tanë, zotri Antonin, zonjën Luljeta dhe zonjën Kiara që është nga misioni i Oleksit, të bashkëbisedoni për çfarë do pyetje, çfarë do interesimi që e keni. Kjo është edhe ideja dhe qëllimi i projektit që Forumi për Leadership dhe Diplomaci e implementon jo vetëm sot që i kemi ditët e aktivizmit, por edhe për 5 muaj me radhë do të informoni me sesione të ndryshme për të drejtën pronësore dhe dhunën në familje. Ftoj shefin e misionit, zotri Lars Gunnar Vigemar. Faleminderit edhe njëherë në emër të kolegeve të mia në forum për angazhimin e juaj. Fjala për ju.
Good morning. Honorable President Vjosa Osmani Sadriou, Deputy Minister Nita Chala, who has not yet arrived, but I hope she will grace us with her presence soon. Director for the Forum for Leadership and Diplomacy, Yom Saimini. Senior Legal Advisor, Claard, Anton Nesrai. And the Director of Kosovar Gender Studies Center, Luljeta Demoli. I would like to extend also a special welcome to a number of women and girls representing many different communities here in Kosovo. Kosovo has a rich mosaic of peoples. And we have with us here today not only women and girls from the Kosovo-Albanian majority, but also women and girls from the Serbian, Ashkali, Roma, Egyptian, and Turkish communities. The Bosnians are here, spent a lot of time in Bosnia-Herzegovina. I'm also very pleased to see representatives of disabled women here. We should not forget. Women's rights are universal and do not recognize ethnicity. All citizens of Kosovo must be treated equally, as your laws say, regardless of their ethnicity. Let me also finally welcome all of those who are connected remotely. I know there are quite a few. There's been a great deal of interest in this conference. The EU Rule of Law mission in Kosovo is committed to gender equality, and the fight against gender-based violence has remained a priority throughout the mission's different mandates. Many activities and campaigns against domestic violence, violence against women in particular, are organized by the mission, not only, as the President said, on the occasion of the annual 16 days of activism to fight violence against women, but throughout the entire year. It is something to think about every day of the year. EULEX is also monitoring how court cases dealing with domestic violence are handled by the Kosovo judiciary. We have done this for quite some time now. And we would like to provide you with a more in-depth analysis of such cases in the coming months. We have furthermore used our forensic experts not only to identify missing persons, but also to encourage victims of sexual violence to preserve evidence of the criminal acts they have been subjected to. And we're proud of the Speak Up on Time campaign, launched over a year ago, and that will continue soon, which was implemented jointly with the Kosovo Institute for Forensic Medicine. As you have heard, the campaign we're launching today is focusing on the lack of equal access to property rights for women here in Kosovo. But let's remind ourselves how this, in varying degrees, is a universal phenomenon. Women have limited access to property rights worldwide, not just in Kosovo. If you've seen an episode or two of the popular Netflix series, The Maid, you will soon recognize how access to property rights and domestic violence are intrinsically linked, and how this so-called nexus is a global curse also in countries far more affluent than Kosovo. Yet, despite the popularity of this drama series, have we really reflected enough on how limited economic rights for many women is a fertile breeding ground for domestic violence and is discriminatory by its very nature? Have we really thought enough about how a lack of access to property rights, as well as equal economic rights in general, is promoting a culture of vulnerability where many women feel that they have no other alternative than to stay in abusive and violent relationships? I dare say the answer is no. And we, as men, need to consider the consequences of this, not just for the other half of the population, but for the health and the future of our societies. Keeping half of the population away from owning property is not just preventing the empowerment of women,
and inhibiting economic growth by shutting out thousands of potential female actors from the economy. It is also part of the cultural and social malaise costing untold misery. The fact that a majority of women in Kosovo do not exercise their basic human right to ownership of property is clearly one of the root causes of domestic violence. Although Kosovo women do have the legal right to own property, as the President pointed out, patriarchal traditions and anachronistic, in my opinion, social norms deprive them from exercising these fundamental rights. The facts and statistics speak for themselves. Only 17% of women in Kosovo own property, while as little as 7% of women in Kosovo inherit property. Making matters worse, many Kosovo women every year forgo their right to inherit property, and the already existing inequality in ownership of property is thus compounded. An estimated 19% of women in Kosovo have renounced their property or inheritance rights, while approximately 38% of men and 33% of women do not think women should be able to inherit property from their birth families. A quite extraordinary statistics. Welcome, by the way. Good to have you here. You're doing great work, by the way, for women in this country. Moreover, women who lack property often lack an independent source of income outside their homes. Only about 14% of women in Kosovo are officially employed and have their own source of income. While many women are working full-time as homemakers, their significant economic and social contribution to society is not monetized. In short, their work is not recognized financially, they receive no salary, and usually have to rely on their male partner's source of income. I'm not a Marxist, but Karl Marx was right in observing over a century and a half ago that without equal property rights for all, women, as well as men, will be confined to an inferior role in society. Regardless of their gender or ethnicity, citizens without access to property rights can more easily be exploited, not just in economic terms, but also in terms of exercising their fundamental legal rights. Breaking away from a violent relationship can be hard enough if you have no property, no alternative place to seek shelter and protection. If you have no income of your own, you may even decide to tolerate the intolerable and stay in the abusive relationship. Shelters and other temporary homes for victims of domestic violence offer temporary protection and support. They're welcome and necessary. But shelters are not a permanent solution. In fact, many such temporary solutions are only available for up to 6 months. Victims of domestic violence need longer-term public support to break away from the vicious circle of being economically and financially dependent on their abusers. To be concrete, municipalities, for instance here in Pristina and elsewhere in Kosovo, should make provisions available for subsidized public housing for victims of domestic violence who lack their own property. Here is a task for the recently elected mayors, the vast majority of them, of course, being men. Kosovo has developed a modern legal framework, again, as the President just explained, in respect to equal enjoyment of property rights. You have a law on gender equality, a law on inheritance, and a law on family. All are part of a legislative framework aimed at securing women's equal rights to property. Moreover, the Constitution of Kosovo guarantees women equal property rights, promulgating gender equality
as an essential and legal value for the development and progress of Kosova society. The Constitution recognizes the direct applicability of fundamental international human rights conventions, like the Convention Against Discrimination of Women, CEDAW, as essential for women to achieve economic independence. And most importantly, since September 2020, the Istanbul Convention is part of Kosovo's constitutional framework. Article 18 of the Istanbul Convention requires protection for all victims of domestic violence. The same article also makes it mandatory for any signatory of the Convention to support measures for the empowerment and economic independence of women who are victims of violence. The realization of full access to property rights need to be part of such support measures by all countries who have signed up to the Istanbul Convention, not just Kosovo. As the European Union's rule of law mission in Kosovo, EULEX has every reason to engage in monitoring, mentoring and advising Kosovo authorities how to reduce domestic violence and promote women's right to own property and decide over their own lives. This, in my opinion, is an essential part of the mission's mandate agreed between Kosovo and the European Union. It's also part of the EU's so-called acquis, and implementing the Istanbul Convention will bring Kosovo closer to the standards of the European Union. As head of the EU Rule of Law Mission, I very much welcome how you, President Osmani, in your letter to the EU High Representative and Vice President of the European Commission, Josep Borrell Fonteles, in June this year, highlighted the need for EULEX to work together with Kosovo authorities on the implementation of the Istanbul Convention. Few tasks could be more meaningful, and you can rest assured that our mission will spare no effort in following up on your request. Let us then work together to overcome the injustice of unequal property rights. Let us work together to overcome the roots of domestic violence. Faleminderit shefi misionit e Oleksit, zotri Lars Kurad-Vigemar. Faleminderit zonja zëvendës ministre për angazhimin e juaj, për përgjigjen e ftesës së forumit për leadership dhe diplomaci dhe misionit e Oleksit, që të jeni pjesë e panelit, të bashkëbisedoni me vajzat dhe gratë që janë pjesë e projektit. Tani ju lutem kërkoj nga regjia që të vazhdojmë me videon që është përgatitur kampanja nga ekipi i misionit e Oleksit. Dua të falenderoj tani Joanën për punën e jashtëzakonshme, për mundësinë e kësaj video që do ta ndjekim së bashku me juve. Mos u bë viktim sepse nuk ke ku të shkosh. Kërko të drejtën tënde pronësore. Ne moraš da naslediš imovinu, uskoro ćeš se udati. Ne moraš da radiš, ja ću se pobrinuti za celu porodicu. Žrtve nasilja u porodici često nemaju gde da odu. Nemoj ostati žrtva zbog toga što nemaš gde da odeš. Zahtevaj svoje pravo na imovinu. You don't need to inherit property. You'll get married soon. You don't have to work. I'll take care of the whole family. Victims of domestic violence often have nowhere to go. Don't remain a victim because you have nowhere to go. Claim your right to property. Faleminderit.
tani ftojmë zonjën këshilltare për parazigjerore në misionin e Uleksit, që ta mëdoroj pjesën e dytë me musafirët tanë, profesionistë, zonja Tjera, fjala për ju lutem. Thank you very much. Zonja Presidente, faleminderit përkundër angazhimeve, e kuptojmë rëndësinë. Kjara, fjala për juve deri ta përcjellë Presidente. Thank you very much, Ms. Semini, and welcome once again, everybody. Before I introduce our panel members, I would just like to remind that we will have some time for questions, and also those who are connected via Zoom, you have the possibility of sending us questions under the chat option. So let me first introduce our panel speakers. We have the honor to have with us today the Deputy Minister of Justice, Ms. Nita Shala, also National Coordinator for Domestic Violence. Thanks a lot, Ms. Shala, for being here with us. I know you're very busy, so it's really an honor to have you here with us. Since she took up her position as National Coordinator, Ms. Shala has been engaging deeply in strengthening the mechanism responsible for fighting and prevention of domestic violence, and also fostering cooperation among all service providers. And I would just like to mention that the current under drafting new strategy and action plan for protection from domestic violence and violence against women is just one example of such engagement. And such strategy also plays an important role in the economic rehabilitation and emancipation of victims. So thank you, Ms. Shala, for being here with us today. We also have Mr. Anton Drejtat, Program Director and Senior Legal Advisor of CLARD, the Center for Legal Aid and Regional Development, which provides free legal aid to vulnerable and marginalized groups, and is also deeply involved with socio-economic support for vulnerable groups. Thank you, Mr. Drejtat, for being here with us today. And then Mrs. Violeta De Molli, Executive Director of the Kosovo Gender Studies Center, women rights activist. Her work and the work of her center have been playing a vital role in promoting women's rights and gender equality, and also advocating on advancing women property and inheritance rights in Kosovo. And to this regard, your center has also published several reports on this. So thank you, Ms. Molli, for being here with us. Deputy Minister, can you tell us how is the government engaging in promoting economic emancipation of victims of domestic violence and also their rehabilitation aspect? Thank you. Përshëndetje Klara, përshëndetje të gjithëve, përshëndetje Zoti Vikemar, faleminderit shumë për ftesën, e vlerësoj diskutimin në fjalë dhe temën për të cilën po e trajtojmë ditën e sotme. Prandaj dhe lash përgjysëm një aktivitet tjetër realisht për të ardhur dhe për të marrë pjesë tek aktiviteti në fjalë. Konsideroj se drejta në pronë realisht është gëzimi të drejtës në pronë, përveç se është një drejtë kushtetuese dhe drejtë ligjore dhe është drejtë realisht një detyrim institucioneve për të siguruar që secili qytetari i Republikës së Kosovës ta gëzojë atë, vjen edhe si një domosdoshmëri. Mendoj nga ana ime personale kur e mendoj mendësinë institucionale dhe mendësinë personale të cilën e kemi në përgjithësi për sa i takon gëzimit të drejtës në pronë kur vjen puna tek vajzat dhe gratë. Sfidë të madhe e kemi që mendoj që sfida kryesore realisht është ta luftojmë fillimisht këtë mendësinë personale që e kemi brenda familjeve tona për sa i takon trajtimit të jo të barabartë mes vajzës dhe djalit në familjen e ngushtë, dhe e njëjta reflektohet edhe në çështjen e pronës, realisht në gëzimin e të drejtës të së barabartë të saj. Dhe më tutje, mendësinë institucionale të cilën e kemi deri më tani, paçka se baza ligjore ekziston dhe struktura legislative në parim dhe ashtu siç është e garanton qoftë të drejtën për trashëgimi për sa i takon vajzave dhe grave, qoftë për të gëzuar pronën e përbashkët në çift. Mendësia institucionale na limiton ndonjëherë në aplikimin e kësaj baze legjislacioni, duke diskriminuar gruan
dhe vajzën. Dhe si që jemi gjithë vedeshëm, diskriminimi është bazë për që çon drejt dhunës. Dhe si rjedhoj për të mundësuar dhe për të siguruar që të kemi një sukses për sa i takon adresimit të dhunës në familje, domosdoshmërisht kthehemi tek koncepti i diskriminimit dhe tek fenomeni i diskriminimit i cili është i mbizotrueshëm në shoqëri, që domosdoshmërisht çon më pas tek dhuna. Ju bët një pyetje shumë të mirë për sa i takon masave institucionale që po ndërmarrim, qoftë për të gëzuar të drejtën në pronë, po edhe fuqizimin ekonomik të gruas. Jemi drejt finalizimit të strategjisë kombëtare për mbrojtje nga dhuna në familje dhe dhuna ndaj grave dhe planit të veprimit për vitin 2022-2026. Është një punë e cila është filluar që në qershor dhe përgjatë muajve të punës kemi zhvilluar 2 punëtori me grupin punues, kemi zhvilluar mbi 9 takime konsultuese me akter të ndryshëm, të cilët me synimin realisht për të nxitur sa më shumë diskutim dhe për të marrë sa më shumë pikpamje për sa i takon kësaj strategjie. Kam shfrytzuar pozicionin tim si koordinatore kombëtare kundër dhunës në familje për të mbështetur edhe në partner ndërkombëtar, ndërta dhe EULEX-i, duke ju kërkuar mbështetje si në aspektin e dhënies së mendimeve dhe ekspertizës për sa i takon aktiviteteve konkrete të cilat mund parashikohen në strategji, ashtu edhe në hapjen e fjalës për të nxitur sa më shumë akter të ndryshëm të kontribuojnë mbi këtë strategji e cila na prek domosdoshmërisht secilin qytetar të Republikës. Jam e lumtur të them që drafti i strategjisë përmban 4 objektiva strategjik kryesor që kanë të bëjnë me parandalimin, me fenomenit të dhunës në familje, me harmonizimin e bazës ligjore me aktet ndërkombëtare dhe praktikat më të mira, me trajtimin e kryerësve të veprës penale në fjalë, si dhe reintegrimin e tyre dhe për më shumë rehabilitimin e viktimës, duke pasur viktimën si qendër e trajtimit. Dhe janë specifikuar deri më tash rreth 150 aktivitete konkrete të cilat synojnë të japin një zgjidhje fenomenit të dhunës. Ndërto, disa nga këto aktivitete kanë të bëjnë konkretisht me fuqizimin ekonomik të gruas dhe kanalizohen në 2 grupe kryesore. Një në themelimin ose forcimin realisht të partneritetit publiko-privat për të siguruar një mundësi punësimi të grave të mbjetuara nga dhuna nga vepra penale dhunës së familje, por edhe në rritjen e ndërgjegjësimit për sa i takon të drejtave të cilat janë të garantuara me ligj dhe me dispozitat kushtetuese. Aktivitetet në fjalë mendohet që mund të japin një zgjidhje në drejtim pozitiv kësaj situate me të cilën përballemi. Në fund të fundit, jemi të gjithë të vetëdijshëm që një femër e cila, një grua e cila është e fuqizuar ekonomikisht për të mbjetuar dhe pa mbështetjen e bashkëshortit, do ta ketë më të lehtë të dalë nga rrethi vicioz i dhunës në të cilën mund të jetë kapur. Dhe prandaj edhe vëmendja ime ka qenë që të marr sa më shumë mendime për sa i takon mënyrës se si mund ta adresojmë këtë çështje dhe se si mund ta promovojmë fuqizimin ekonomik dhe garantimin e gëzimit të drejtave në pronë të cilat janë të parashikuara me lehtësi si të tilla. Unë po e mbyll me kaq, por dua edhe një gjë ta theksoj para se ta mbyll, që strategjia akoma nuk është në versionin e saj përfundimtar. Në qoftë se cila do nga ju kemi, cili do nga ju, kam përshtypjen që është vetëm zoti Vigemar i ulur i vetmi mashkull i ulur në këtë panel, edhe përveç zotit të drejtë. Apo pas kemi, a nuk e pashë, zotëri.
Në qoftë se kemi ide për sa i takon aktiviteteve konkrete që mendoni që nuk ose mungojnë në strategji, jemi shumë të hapur që t'i pranojmë ato. Pa qka se faza e konsultimeve publike ka mbaruar mbi koncept dokumentin, kemi akoma hapësirë kohë para dërgimit për miratim në qeveri, që ta rishikojmë edhe t'i rikthehemi edhe ndonjë aktiviteti që mund na ketë shpëtuar ndërkohë. Kështu që po e bëj një thirrje të hapur për cilin do nga ju që mund të keni propozime konkrete që